Një nga dëgjuesit e shumë dhe një koleg deputet që mungon, por që nuk e ndisha ndjeni, është bërë një zhurmë e madhe në rrjetet sociale në lidhje me shkarkimin e një detori juridik, shefi kabinetit që e kanë ngritur, një sekond, lutem. Jo, ka një interes për opinionit i kolegu, është shkarkuar nga puna personi që dilte mediatikisht në këtë çështje dhe në cilësinë shef kabineti apo detor juridik, për çilin bëhet fjalë. Okej, po. Ke 3 minuta në kohë dispozicion për të gjitha. Zotria, megjithëse është paraqitur në media si shefi kabinetit, drejtori kabinetit të kryetares së autoritetit konkurrencës, prej më shumë se sa një viti ka qenë në pozitën me statusin në punësit civil, në punës civil, drejtor, juridik, pa asnjë kompetencë për të përfaqësuar institucionin në marrëdhënie me median apo me të tjerë. Institucioni ka një drejtues, që ishte kryetari e kohës, ka një zëdhënës, i cili është personi ngarkuar me ligj për të marrë me median. Kështu që në këtë kontekst fare formal, zotria nuk ka pasur tagrin për të drejtuar medias. Nga ana tjetër, siç mund ta shikoni, intervista është realisht interesante të vëreni se si intervista është dhënë nga zyra e kryetarit. Pra praktikisht zotria ka qenë i ulur në karigen ku unë jam i ulur sot dhe ku ka qenë dje e ulur kryetaria e institucionit, e cila në mbledhje me proces verbal praktikisht ka deklaruar që as nuk merret me median, as nuk do të merret ndonjëherë. Un kam tendencë t'i besoj koleges, kështu që në këtë aspekt më rezulton që zotria edhe ka uzurpuar edhe zyrën, edhe karigen e kryetares së dikurshme për të dhënë opinionet e tij, të cilat janë krejtësisht të tij, janë të dizinformuese, sepse ka qëlluar rastësisht, mund të kishte qëlluar dhe ndryshe, që zotria nuk ka qenë as në grupin e punës që ka bërë hetimin për këtë çështje, as në grupin e punës që ka shkruar raportin për këtë çështje. Krejt rastësisht, si drejtor juridik mund të kishte qëlluar, por ja që e ka sjellë situata që ky zotri të ketë qenë ndoshta një nga personat më pak të informuar në autoritetin e konkurrencës në lidhje me këtë çështje. Dhe ndërkohë që ende nuk kishte një vendim, sepse vendimet kanë datë dhe intervista ka një datë, praktikisht zotria ka dalë dhe ka dhënë opinionin e tij. Unë e respektoj opinionin e tij, është plotësisht në të drejtën e fjalës, respektoj median me të cilat zotria në fakt i ka keq përdorur, por nëse zotria do donte të bënte kritizerin e vendimit të shumicës së institucionit, të gënjente, praktikisht ka gënjyer. Ajo shpreha që u tha dhe nga disa deputetë të nderuar këtu, që ne të gjithë kemi pranuar raportin dhe pastaj kemi vendosur ndryshe, është thjesht gënjeshtër e pastër dhe e verifikueshme, duke qenë se unë nuk kam qenë në autoritetin e konkurrencës në kohën kur ai raport është miratuar një vit përpara se sa unë të shkoja atje. Kështu që ka qenë dezinformim i plot i publikut për të cënuar imazhin e institucionit. Në këto rrethana, në shkelje të plot dhe plotësisht të verifikueshme dhe të vërtetuara të ligjit për statusin e në punësit civil dhe të kodit të etikës së në punësit civil, zotria është penalizuar nga sekretariati i cili ka ngritur një hetim, janë respektuar të gjitha procedurat, janë dhënë mundësi të shprehet dhe ka dalë me një vendim për ndërprerjen e marrëdhënies së punës së këtij individi. Është qartë. Okej. Është një lloj sinjali nga këshilltarët tuaj, më njëherë pas kësaj takimi të dalë atje në media dhe të japi opinionet e tij në lidhje me ju. Është seriozisht. Okej. Është Nuk është asë jona, është sekretari i përgjithshëm. Isha i detyruar ta bëja një pyetje të tillë, sepse personi në fjalë ka dalë publikisht në media, ka folur në emër të autoritetit dhe
ka një shqetësim nëse largimi i tij është një hakmarrje për shkak të qëndrimeve të tij. Ndaj desha ta bëja këtë pyetje për të hedhur dritë dhe për gjithë ato që na dëgjojnë për të kuptuar. Unë desha të falenderoj të gjithë kolegët deputet pa përjashtim për debatin. Desha të falenderoj autoritetin e konkurrencës me përgjigjet e tyre. Ne jemi vazhdimisht përpara sfidave, ne si të zgjedhur institucionet për të fituar besimin e publikut.